Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salli ve sellem ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Allahun falendroj prej tij falë dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk i takon adhurimi as kujt me drejt përveç Allahut. Te si Muhamedi dëshiroj dhe i dërguari i tij paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mirë deri ditën e kiametit. Me lenin Allahut, sonte do të flasim për faktorin e radhës, i cili ndikon në zbrapsjen pas uzimit besimtarit. Si faktor i radhës është mos përballimi i vuajtjeve, mos përballimi i torturave dhe poshtë ngutia për sa i përket rezultatit. Do thotë që sonte me lenin Allahut do të flas diçka rreth sprova dhe rreth sfidave me të cilat ballafaqohet besimtari në jetën e tij. E normalisht ato sfida, ato sprova do t'i vinë. E tash varet krejt prej atij se sa është i fortë që t'i dalë ballat aty. E ka prej atyre të cilët nuk kanë mundësi t'i përballojnë atyre. E mos përballimi i vuajtjeve, i torturave në rrugën e Allahut xhel, do të thotë që ka mundësi që të bie shkak që besimtari të smbrapset pas uzimit të tij. Si dhe po ashtu ngutja e tij për sa i përket pritjes së përfundimit ose rezultateve sepse ai ka bindjen që Allahu do ta ndihmojë këtë fe dhe atë si individ dhe fen dhe Islamin si fe. Dhe ne shpesh që do gjojmë musliman që thonë se ne jemi musliman pëse Allah nuk përna ndimon. Kur do të vijë, ndimë Allah të kështu me rallë. Ndimë Allah do të vijë me lejnë Allah. Kur do të vijë me lejnë Allah. Allah e di. Mirë po e jona mbetet që ne mos ngutemi. E jona mbetet durimi dhe puna. Temën me lejnë Allah do të trajtojnë në përmjet 5 pikave që do të flasë shkurtimisht në to që ta shohmi se çfarë do të bëhet fjalë në to dhe si ndikon ky faktor në zmbrapsjen e besimtarit pas uzimit të tij. Si pikë e parë është mos përballimi i vuajtjeve në rrugë të Allahut azza wajel. Unë e ceka që kjo rrugë është rrugë e gjatë, nuk është rrugë e shkurtë. Çdo besimtar do të sprovohet me lenin Allahu xhel. Allahu azza wajel thot Elif Lam Mim e hasiba an-nase yutraku an yakulu amana wa hum la yaftanun. Thot Elif Lam Mim a menduan njerëzit se do të thonë ne besuam pa mos u vënë në sprovë. Ai i cili e dëshmon shahadetin, edhe dëshmon që është besimtar, musliman, dhe se e donë Allahun dhe esën rrugës drejtë Allahut xhel, ai do sprovohet me lenin Allahut. Se cili do sprovohet, do shije do thot imani i tij, do dalen shesh, do dalen pa, ai besimi i tij që gjendet brenda zemrës së tij. Kjo është traditë e Allahut azza xhel në tokë, janë sprovu ata që kanë qenë më herët, do sprovojmë edhe ne, edhe do sprovojnë edhe ata që do të vinë më vonë. Ne si shëmbëtyr më të mirë kemi pejgambert e Allahut azza xhel. Ata u sprovuan shumë, u sprovuan edhe shokët e tyre, u sprovuan njerëzit e mirë. Normalisht edhe ne do sprovojmë lenin Allahut. E kjo është tradita e Allahut azza xhel në tokë. Andaj mos mendojnë dokush që rruga drejt Allahut azza xhel është e lehtë. Dajë rruga është rrugë e lehtë. Në rrugë do të ketë therra, do të ketë gjemba, do të ketë vështirësi, do të ketë pengesa, e gjitha besimtarit duhet që ti kaloj ato. Me qëllim që të arrije deri tek Allahu azza xhel. Përndryshe, nëse dështon në ato është problem. E çdo dështim i tij do të thotë ka mundësi që të bëj imani i tij. Dhe ka mundësi që të kthehet pas uzimit të ti. E kështu që dush para përgatitesh si besimtar, ta formosh vetën edhe ta kuptosh që për me shku tek Allah duhet me kalu në për ato sprova. E për me kalu në për ato sprova duhet dije, sepse kemi sprovat e dyshimeve që largon me dije dhe sprovat e epsheve që largon me devotshmëri. Dija dhe devotshmëria do qenë ato që me lenin Allah do të mbrojnë. Unë e ceka që u sprovua pejgamberi Allahu xhel, edhe vuajt edhe pas shumë tortura, u sprovuan shokët e tij, u sprovua Bilali, u sprovua Abu Bekri, u sprovuan familja e Jasirit, do thot Shumeja, e cila ra dëshmori, e pare, kështu me radhë, gjithë e sakrifikuan vetën e tyre për këtë din të Allahu xhel që ne sot e kemi. E dukush ka sakrifiku, dukush ashtë mundu, ka fliju diçka, që neve kjo dritë në arrije sot në këtë vend ku jetojmë ne sot. Pejgamberi Allahut azza wajel si që ceka do thot prej sprova që i ka pas, edhe pse kanë qenë shumë, një prej sprova që i ka pas, një prej vështësive, mundimet që i kanë bërë Kureshit, si që transmeton Urve ibn Zubair, i thash Abdullah ibn Amr ibn al-As atë më trego një rast, një ndodhi që pejgamberi Allahut vuajti natë më shumë ti, që e munduan më shumë ti do thot ata i dhujtarë. E thot kur pejgamberi Allahut ka qenë duke u falë në qafe, ka shku Ukbet ibn Ubej, ibn Ebi Muajt, ka shku tek pejgamberi Allahu xhel, pejgamberi sa sem ka qenë duke u fal. Ka shku e ka marrë një pëlhur,
edhe ja ka vundu të thot në qafën e ti. Edhe e ka marrë, ja ka shtërëngu pejgamberit të Allahut ashtu, të thot atë pëlhur. Ka dosh që ta mbyte. E normalisht kur njerit ja shtërëngon mbetet pa, ajrë. Edhe kur e ka po në atë moment Ebu Bekri, shkon Ebu Bekri edhe e largon e shtyn, Uqbet ibn Ebi Muajit, edhe i thot ati, ju apo doni ta mbyti një njeri, vetëm se shkaku që thot që Zoti im është Allah, si që ka cek Allah Zuxhel, thot, e tek të lune e rajulen e njekule, a Rabbi Allah, thot që apo doni me mbyt një njeri i cili po thot që Allah ne kam për Zot, uat kat gja e kum bil bejinati mi Rabbi kum, dhe a i ka arë me argumente qarta nga Zoti juaj. Po ashtu thot Ablajni Mesudi e cek, derisa pejgamberi Allah ka qenë duke u fol në qave, ka qenë duke ndejt Ebu Xehli me shokët e tij. Ebu Xehli ka qenë familjar i pejgamberit të Allahut xhel. Mirë, po paramendoj tash. Kur është një pyetje interesi, kur është një pyetje prestigji, se Ebu Xehli ka pas problem ai me familjen e pejgamberit, me familjen e ngushtë, me fisin e ngushtë pejgamberit të Allahut xhel. Do thot ka qenë gjithmonë në rivalitet. Kur kanë bërë diçka, edhe ata kanë bërë diçka. E në këtë rast kur ka pejgamberi i Allahut, s'ka pasaj që të nxjerrë pejgamber. Edhe se ka pranuar. E ka thonë, s'ka mundësi me zbrit tek ata pejgamber. Ebu Xehli ka qenë armiku, ndër armiqt më të mëdhenj pejgamberit të Allahut xhel. Ka qenë duke ndejt me shok kur e ka pa pejgamberin Allah duke u fal, ja jep një propozim shokëve të vet. Cili ka qenë propozimi i tij? Propozimi i tij ka qenë se gjë janë thërë disa deve, ku shkon tek familja e filanit që të marrë prej zorrve edhe prej asoj membranës që kur del fëmia prej barku që del ajo membranë do të ajo e mbrendshme do të thotë që del fëmia prej barkut nonës, këto ku shkon i merr ato prej devës edhe ja hedh Muhammedit mbi shpinën e tij duke u fal. Edhe shkon njëri prej tyre. Ai fatkeq që shkon do të thotë i merr edhe ja hedh pejgamberit Allahut në shpatullat e tij, do të thotë në shpinën e tij duke u fal në sejdë. Pejgamberi Allahut nuk lëviz. E vazhdon namazin e tij. Deri kur? Deri sa shkojnë dhe i lajmërojnë Fatimën, pastaj Fatimja kur vjen i qorton dhe ju flet, pejgamberi Allahut kur e ngren kokën e tij lutet kundra tyre. E kur e dëgjojnë që pejgamberi Allahut po lutet, ata e kanë kuptuar mirë. Edhe e ndalin të qeshurin e tyre, sepse u qeshnin më herët. Edhe talleshin me atë që i ndodhi ose që ja bëri pejgamberit Allahut. E kur i pa atë pejgamberi Allahut, thotë Allahumma alejke bi Abi Jahlin ibn Hisham. Tha, o Allah shkatroj Ebu Xehlin, o Allah shkatroj Utbet ibn Rebi, o Allah shkatroj Shejbet ibn Rebi, shkatroj El Walid ibn Utbe, edhe shkatroj Umej ibn Khalef, shkatroj Uqbet ibn Ebi Muajid, edhe thot transmitu se dhe mesudi, thot se edhe njerin e përmendi, po thot nuk e di se cëlin e përmendi, thot nuk e mbajt, amen, thot gjithë këto i pa që ditën e Bedrit, ranë në luftën e Bedrit. I mbytën. Luqja e pejgamberit të Allahut. Ata e dinin mirë se kur e dëgjuan pejgamberin e Allahut, e pan, e kuptuan që do të ndodhe diçka. E kështu që do thotë këta persona kanë qenë shkak që pejgamberi i Allahut torturohet edhe të ketë vuajtje, jo vetëm se ky, ose vetëm se pejgamberi i Allahut fakt. Do thotë ka pas edhe shokët e tij që kanë vujtë, ashtu njëjtë Biladin e di me gjithë çfarë i kanë bë. Biladin e kanë marrë, e kanë çuar shketin nxet. Nxet i madh, ndoshta 50 gradë ka qenë. Paramendoj tash edhe toka sa ka qenë nxet. E kanë marrë, ja kanë vendu një guri i cili nuk ka ose një guri që nuk kanë pas mundësi ta bartin përveç 10 veta. E kanë vendu mbi gjoksin e tij. E kanë mundu, e kanë rre. E Ebu Bekri nga shtu. Sahabë do thotë i kanë torturu, i kanë mundu. E mo, mirë po do thotë ajo, a imoni i tyre, ka dojnë atër në sheshë. Ata kanë thonë që ne besojmë. Për këtë arsye dhe Allah Zuxhel ka përgëzu do me gjennetin e ti. Duke që në dunjo. Ka pas një arsye sepse ata e kanë dëshmu vetën e tyre. Normalisht që sprovat e atyre kanë qenë matranda. Nuk kanë qenë siku se sprovat e tona. Ne sot nuk kemi sprovat tila. Ne nuk kemi problem që të marrë ndo kush të nxjerrë ashtu nxet. Në vëndoj do thot një guri mbi gjoksin ton. Ne kemi disa sprovat mirë, po jo të ngjashme me to. E normalisht që sa më eron që është prova, aq më i madh është edhe imani i tyre ka qenë. Se sipas imanit njeriu sprovohet. Allahu subhanahu nuk e bën askujt pa drejtësi. Për atyre që është provu ka qenë edhe Ibrahim alayhis salam. Ne dimë gjithë se Ibrahim alayhis salam e kanë hedhë zjarr. Ibrahim alayhis salam do thotë e kanë dëbu. Ibrahim alayhis salam e kanë
Allah Zogjel ja ka shpall nëndër që ta therë birin e vet, dashurin e vet. Gjitha këto kanë qenë sprovë për te. Pastaj Allah Zogjel e ka urdhëru që grua e tij bashkë me Ismailin, Hajre me Ismailin, ti quhen Mekë, ti lo e vet. Kjo ka qenë me udhin Allah Zogjel. Pra do ti tash në atë periudhë nuk ka pas Mekë asnjë njerëz hiç, askush nuk ka pas. E kalon vet gruan edhe vet e kalon fëmijën. Edhe Hajri kur e ka pyetur i ka thonë pse po mle? I ka thonë a është urdhër prej Allahut? I ka thonë po është urdhër prej Allahut. Pasi që ka qenë urdhër prej Allahut, a shkryj çështja. Pasi që është urdhër prej Allahut, do thotë dije se do të ndodhë diçka herë edhe e mirë. E këto gjitha sprovat e tij e kanë nxjerrë shesh imanin e tij, pse ka qenë pejgamber i Allahut të gjithë. Po ashtu sahabët siç e sekat prej tyre janë sprovu numri i tyre ka qenë shumë. Abdullah ibn Mesudi shkonte tek dhujtarët e Qurayshve, një ditë për ditë e lexoi surën Ar-Rahman. Kur i lexoi ajete surën Ar-Rahman, edhe ata u ngritën edhe errahen shumë. Deri sa u bë këtë gjak, edhe pastaj do të kur shkuan e morën shokët e vet. I tha shokëve të vet, i tha që nesër do të them prap. I than mos u kthe, sepse do ta bëjnë edhe më keq. Tha sot tash ka hëngra këtë qytet, tha ishte shumë i dop, i dhujtarët ishin shumë dop. Prap dilte nesër. Edhe sa i këtë qytet nuk e kishte problem. Mirë po do thot, i lezonte fjalët e Allahut të gjell, ti do gjojn i dhujtarët edhe që hien vesh, e ndoshta ndokuj do t'i bëj dobi ajo. Po ashtu e bodher kur e ngrit të zërin e ti me fjallën e teuhit, do të me shadetin, ata shka i banë, shka i bëjshin, e rejshin. Sigur si sot ti me dalë me thonë laj, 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 laj. Të marin edhe të rejna, po? Po nuk sot nuk ndodhë kjo. Rallë, mirë po në atë periud do thot ka qenë e tilë, ka qenë e tilë do thot që e kanë marë edhe e kanë rejnë. Khabab, ose Khubeb ibn Adi, kur e kanë zonë si pengë, e kanë marrë, e kanë çuar në Mekë te një familjar që e ka pas mbyt luftën e Bedrit. E kanë marrë, e kanë çuar me qëllim që ta dënojnë shkaku i asaj që e kanë mbytur familjarin e tyre. Edhe kur e morën kur e nxjerrin për me mbyt, çfarë i thot? I thot, a ka mundësi që t'i fali dy rekate para se ma marr shpirtin? I fal dy rekate, edhe thot i drejtohet atyre mamun. Thot, kam frikë që mos mendoni që po friksona, se kisha pas dëshirë që të kërkoj edhe aloma shumë më fal. Mirë po, nga frika që mos mendojnë ata, që ky po ka frikë, po tutët, që ka thonë frikë, vdekës nuk ja kanë frikë. Që kanë ndru jetë, inshallah do shmurë. E kanë mbytë për kanë për Allah në Zogjel, për fejnë e ti. Edhe thotë, do thotë, pas ta e mërën e mbytën, e kjo është i pari i cili i ka falë dyre qate para se me mbytë. Po është o Aisha radhiallahu anha, Aishën ne di me gjithë që për te shpifën, e akuzuan në nderin e saj, zbritën prej 7 kaqijeve, zbritën ajete, përse i përket pafajsisë së saj. Po ashtu u sprovua ose u vënë në provë edhe sirbas me faraonin. Ne dimë gjithë rastin e Musa a.s. me faraonin. Mirë po kur Musa a.s. i del atyre në aspektin e dy luftimit ose themi do të ato sfidën që e pat me ta, ata u vërtetuan që ky nuk është sirbas, nuk është magjistar. Sepse veprën që e bëri nuk ka mundësi ta bëjë një magjistar. Ata e ponë vetë që këj qenë ka pejgamberi Allahut. Çfarë bënë? Momentin e parë, kur e ponë këtë, ronë sejdë. E muhuan Firaunin, se Firaunin atëra pretendon të që është Zotë. Edhe i thamë Firaunin që ne prej tashë e mëtej, do t'i besojmë Zotit Musës edhe Harunin. Çfarë bëri Firaunin? Çfarë ju tha? Ju kërsnuma po. Tha që tashë keni me po ju. Ju tha po besoni pan vetë mua. Do thotë ata është dosh me vetë, a me besua jo? A e ka pretendu që është Zotë. Edhe në atë moment, kur ata rënë seshde, thonë komentuesit, thonë që në atë moment kur kanë rënë seshde, Allah a ka mundësu që ta shojnë palatët e tyre në gjennetin Allah. Dhe për këtë shkak, imani e tyre u forcu, deri në atë gradë, sa që Firauni kur ju tha tyre që unë do që mbys, dhe do që abaj këtë edhe këtë dhe do që kryzoj, thanë që ka dush banë u Firaun me neve, na nuk e kemi problemu. Ska pas problem. Kanë pranu qëfar do që ti bëj Firauni, vetëm që ta fitojnë gjennetin e Allah. Deri gje kanë qenë magjistar, mëngjes kanë qenë i dhujtar, mbrëmje kanë ra dëshmur. Janë gdhin mëngjes si magjistar, si i dhujtar, mbrëmje kanë shku si dëshmur, si besimtar. Do thot që qështë e tyre kanë rru, e kjo qartë avan me dije që besimtari i imanit i duhet për me rujt,
sepse ka mundësi për me rënë një fitne me ta ndryshu. Në këtë rast që çështja tyre ka qenë për hajër, mirë po kush garanton për neve se çështja jo nuk do ndryshojë. Ka qenë Ebu Bekër Muhammed ibn Ahmed, i njohur me emrin Ibn en-Nabulsi, ka qenë dietar, i njohur dhe ka qenë prej atyre i cili ka përhap dije dhe nuk ka pas problem që thirët mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Çfarë do me këtë person? Imam Darukutniu, kur e përmend këtë alim çante, edhe thonte që ky person, kur e patën pas marë edhe i arrepnin ati lëkurën e ti, fjalët e ti që i thonte ishte kene dhelike fil kitami me sura, se kjo ka qenë e shkruar në librin e Allah. Çfarë bëri ky person? Çfarë bëri ky alim që ti rjepet lëkura e ti? Ky person ka qenë ai i cili në periudhën e Ubejdive ju ka thonë atyre që ju jeni ata që keni ndryshu fen e Muhammedit. Ju jeni ata që keni pru fesat dhe ju e keni bë edhe keni bë. E kur e takoj udhëheci i Egjiptit, i tha, a ke thonë, a është e vërtet, që ti ke thonë prej 10 shigjetave, 9 i meritojmë ne e vetëm se një e meritojnë Romak. Tha jo, tha gabim e pashe të gjuhë. Tha unë e kam thonë, tha që nëse janë 10, tha të 10 tha ju tha i meritoni, e jo tha Romakt. E atëre çfarë bëri ky? Nga inati i madh, nga inati i madh i dha urdhër një çifuti që të marrë që të arrepe lëkurën e tij. E mori për zgjodhje arrepi lëkurën e tij derisa mbrini tek gjoksi i tij. Ky në atë moment bënte istighfar, e përmendte Allahun azza xal. Kur arriti te gjoksi i tij i erdh keq çifutit. Edhe e mori thikën e vendoi në zemrën e tij edhe ndroi jetë. Rahimullah. Për këtë arsye çanti Imam Darukutniu për te. E për çfarë e sakrifikoi jetën e tij? Për këtë din. Mirë po, a lëshoi pej gjatë vuajtjeve dhe torturave? Jo. Njëti ndodhi kujt? Gruas Firaunit. Gruaja Firaunit ka qenë besimtare. Burri i saj ka qenë i dhujtar. Mirë po, kjo ka dhënë besimtare. E ka adhuruar Allahun subhanuhu. Kur Firauni e kupton që Asia, gruaja e tij, qenë ka i dhujtare, çfarë bën? I jep urdhër që të mbytet e marrin e nxjerrin jashtë që transmeton e Borejra, që thot pejgamberi Allahu Azza wa Jall, thot që Firauni e ka marr gruan e tij, e kanë marr jashtë edhe i ka vendu dy kuja tek duart e saj, edhe dy kuj tek këmbët e saj dhe e ka lënë ashtu ndill. Po thot Allahu Azza wa Jall, pastaj asaj i ka dërguar melek që i kanë bohije, edhe luqja e saj ka qenë Rabbi ibn li ende ke beiten fil jenne ozot ma ndërto. Një shtëpi, një pallat në xhenetin tan, wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min qawmi zalimin. Do Zot më shpëton nga Firauni dhe më shpëton nga populli i tij zullumqor dhe po ashtu më shpëton do thot nga populli i padrejt ose populli zullumqor. E do thot që kështu pastaj në këtë moment thuhet që Allahu xhel ia paraqitja asoj shtëpin, pallatin e saj xhenetin e Allahu xhel. Do thot që këta persona e kanë kuptuar mirë që imani i tyre do të vihet në provë. Kjo qartë a ban me dhije, gjitha këtoj për neve janë mësim, që ta kuptosh që imani jonë do të vjetë më prov. E kur të vjetë imani më prov, atëre dhije që ti do të kërsnosh, dhije që ti do të paralemrosh, dhije që ti do të dërprejt rroga jote, do të dobosh nga puna, do të mbytësh, do të burgosish, do të vuash, do të tërturosh, kretë kimi pas. Paramendoj dhe përgaditu për gjitha këto, sepse pa që tërdush për me kaluna për to, që dalen shesh, dalen pa a iman jot, se a është i sinqert, apo nuk është i sinqert. Nëse është i sinqert, me lena Allah do të qëndrosh, nëse jo, do të dështosh. Kjo është e pika e parë. Pika e dytë është lëkundjet gjatë fitneve. Normalisht lëkundjet gjatë fitneve janë të rrezikshme. Njeriu kur lëkundet gjatë periudhave të fitneve, atëherë aludon që personaliteti i tij nuk është i fortë. Ai nuk është formuar si besimtar si duhet. Se kur besimtari qëndron, imani i tij është stoik, ashtu do thot i cili është i qëndrueshëm. Kurse kur imani lëkundet, ti lëkundesh, nuk je stabil, atëherë është problem çështja jote gjatë fitneve, që Allahu xhel ti çon do thot brenda do thot jetës sande. Prandaj ne duhet ta kuptojmë një çështje qartë. Islami është dhunti, dhunti e madhe. Allahu xhel neve na ka dhënë pa mos e kërku atë në atë aspekt. Do thot që neve Allahu xhel na ka udhëzu. Ne nuk e kemi kulturën realitetin e Islamit, realitetin e udhëzimit. Allahu xhel na ka zgjell, na ka dhënë këtë dhunti. Prandaj e lutë Ibn Omeri në Arafë, e lutë Allahun xhel dhe i thonte Allahumma inneke ataitana al-Islam
min gajri e neseluke i ja. O Zot, neve na ki dhon Islamin pa mos e kërku ne prej teje, dhe o Zot, mos na e merë tash kur ne e kërkojmë që ti të na të qëndrojsh, të na apishat, mos na e merë tash. E do të thot që du të kuptoj që personi cili linë si musliman, edhe pastaj e vazhdon jetën e tij si musliman. Dhe ai cili deri dje ka jetuar kufër dhe pastaj e shbon musliman. Kjo nuk do thotë që ata imanin e tyre ose kanë arritë që imani i tyre deportojnë në zemrat e tyre thellë. Sepse në përgjithësi këta njerëz imani i tyre është i përgjithshëm. Imani deporton në zemër gradualisht. Kujdo Allahu subhanehu ve teala do thotë që ti japi iman me sfida, me sprova, me dije, gradualisht deporton ku në zemrën tënde. Mos mendoj të ndokush tash se ne jemi musliman të uzuar dhe imoni ka deportuar në zemrë, jo. Ne kemi si argument kur pejgamberi Allahut hyjnë në Medinë, e pranuan shumë Islamin, po kur filluan që dalin fitnet e para, pastaj u paraqitën ata hipokritët. U paraqitën njerëzit që imoni ende s'kishte pas deportuar në zemrat e tyre. E ku ka qenë problemi i tyre? Kur imoni nuk deporton zemrën. Atëherë normalisht e jepet hapësirë çdo dyshimi dhe çdo çështje jetë që kur vjen te ti dyshosh. E personi kur nuk ka bindje të plot dhe nuk ka njohuri të plot, atëherë normalisht e jep përparësi, nuk ka fuqi ti jepe përparësi Allahut dhe pejgamberit tij para familjes edhe fëmijëve, para familjes edhe pasurisë, ose ti jepe para dëshirave të veta. E kur sprovohet normalisht e pastaj bie prej provimit. Sprova ti vije te dëshirat e ti, vije te ato te epshet e ti. Ai dështon. Momentin e parë do thotë dështon. Nuk i jep përparësi Allahut dhe pejgamberit para familjes së tij, para fëmijëve të tij, para pasurisë së tij. E normalisht që gjitha këto fitne janë shkak që njerëzit do thotë mos janë stabil. Ndryshohet që do thotë çështja e tij, ndryshohet do thotë ajo bindja e tij. Patjetër duhesh për me sakrifiku diçka. Për me kaluar për ato fitne. Madje është problem se ne shumë me njerëzit që janë gati që ta flijojnë edhe fenë e tyre për shkak atyre fitneve që i dalin përballë. Fitnet nuk janë të lehta, normalisht fitjet janë trona. Mos mendojnë dikush që Allah subhanehu ve teala sprovon diku ku aja është i le, aja është as do thotë është i fortë në çështje. Jo, do sprovohet çështje ku aja është më ndihshëm. Ku aja do thotë e do një çështje. Kur e do atë çështje atëherë Allah aty e sprovon. Pastaj del shesh ku i pe përparësi, apo jep Allahut, apo jep përparësi do thot familjes ose pozitës, ose pasurisë, ose pushtetit, ose kujdo do thot prej asaj të sin ti do të kilë zemrën tënde me ata. Unë pe përmendi shkurt një shembull që mos vanu më shumë, një gruaje muslimane e cila ka pranuar Islamin në Francë, ka qenë profesoresh në universitetet e Francës. Emri i saj është Catherine Mora. Kurse tash e njihet me emrin Xhemile Abdullah. Kjo grua ka qenë profesoresh në Francë, edhe e mbuluar me shami. Thot momenti kur ka ardhur tash ligji për me hek mbulesat, thot i ka dhënë urdhër o hek mbulesën, o do të qesmi prej pune. Tash me zgjedh. Ata plus e kanë sfidu me sfida qira, plus e kanë josh. Që ta heke shamin që ndrojnë do thot qape më simë nëzitet. Qfar ka bo kjo grua? E cek një citat shumë gjatë, si do qoftë, prej fjalve të saj që a thot. Kjo thot që kur më thanë në atë moment, unë e thash që çështja e mbulesës nuk është thjesht simbol, nuk është leck, petk, po është bindje, është akite. E akitja nuk ndryshohet. E do thot që unë këtë nuk e lo punën, i lo gjitha, mirë po nuk e lo shamin, nuk e heki. Edhe ashtu qëndroj, e la punën, e largun prej punës, edhe qëndroj stabile, edhe nuk e trajtoi bindjen e saj, besimin e saj. Prandaj në fund thot ajo, thot gjithmonë ua them këtë, thot shikoni Islamin. Thot se do thot Islami nuk më ka marr asgjë, po më ka dhon shumë. Islami nuk më ka marr kur gjë, po më ka dhon shumë. Çdo gjë që më ka dhon, thot e falenderoj Allahun azza wa jall për atë. E ku janë muslimanë sot? Ne gjithë jemi dëshmitar që në sprov më vogël në ardhmë. Nuk e kanë problem disa prej gravet muslimanëve me hijshamit e tyre. Kjo ka qenë jo besimtare. E ka pranuar Islamin më vonë. Shamin e saj e ka vendosur për shkak bindjeve të saj, se e ka kuptuar që shamia duhet për më vendos. Mirë, por nuk e kalon. Sot ti më shku mi thon dokujt, e hek nuk e ka problem. Thotë më mirë pehekja është më dobishme, unë pehek kët,
ose një qëtër peket, pamjen time do të kapërët fe, thjesht që të hyjnë me një punë ose ta mëj punën time. Po kjo grua u përqendru që ka qenë sprov për ta. Ka qenë sprov, edhe që sprov e letë, sprov e ranë. Pika e tretë është mos filijimi në rrugë të fesë Allah të zhugjel. Pejgamberi Allah të zhugjel thotë që nuk le diçka për hir të Allahut vetëm se Allahu xhel do ta zaventsojë me diçka e cila është më e mirë se sa ajo. Disa prej atyre të cilët kapën për fen Allahut xhel. Duhet ta kuptojnë një çështje, që ata duhet që të sakrifikojnë, edhe duhet që të flijojnë diçka për ta ruajtur udhëzimin e tyre. Për ta ruajtur udhëzimin duhet sakrificë, edhe duhet mund. Edhe nëse ka nevojë me të holla për me fliju, e flijon. Sohebi radiallahu anhu kurëshve ju dha pasuri që t'ja largojnë pengesat e rrugës t'ja qelin udhën që të shkojë takohet me pejgamberin e Allahut azza xhel. Mirë po Allahu azza xhel zbriti ajet e pastaj për ta. Ja përmendi emrin e tij deri ditën e kiametit. Ku thot Allahu azza xhel: "Wa minan nasi man yashri nafsuhu ibtigaa'a mardati Allah, wallahu raufun bil ibad." Ta ka njerëz që flijojnë veten për ta fituar pëlqimin, kënaqësinë e Allahut. Ka njerëz të tillë që flijojnë për ta fituar kënaqësinë e Allahut azza xhel. E do thot që besimtarit ta kuptojnë një çështje qartë, për ta ruajt udhëzimin tan, për ta ruajt kapurit për fen tande, duhet me sakrifiku diçka. Duhet me fliju diçka. Duhet me fliju ato dëshirat e tua, ato pasionet e tua, duhet me fliju ato shoqërinë tënde që e ke. Deri gjë që e ke po shok, mos dhimbët, sepse nesër do të qosh. Nëse sakrifikon, mos u mërzit. Më mirë erun fen se sa që erun një shok i cili ka qenë i hershëm po të qonë në haram, e nuk qonë do thotë për hajtë. Gjdo musliman, mali Allah të zhugjel është i shtrejtë. Si që sej pejgamberi Allah të zhugjel, thotë që mali i Allah të shumë i shtrejtë, mali Allah të gjenneti Allah të zhugjel. E nëse ti e kupton që mali Allah, gjenneti Allah qenë ka i shtrejtë, atërë s'ke për me pas problem që sakrifikon diçka për të rujtë fenë tënde, për të rujtë ullëzimin tënë. Unë e ceka, qoftë edhe një shok që e ke ma mire braktis atë se sa ta braktisish uzimin tanë. Edhe nesër ti do qosh e jo aj. Shok të këshin, ata talën me ty dhe talën me fejnë tënde. Dhe talën me devijimin tanë si pas atyre. E normalisht që prej tyre nuk ka dobi, ka vetëm se shërë. Prandaj kujdes që mos bësh prej tyre që Allah Zogjel e cek dhe thot, vë jo me ja, du dhali mala jedej. Thot, du të vijet dita kur zulumqari do t'i kapshu e gishtat e ti. Jekul, ja lejteni të khaltu me rësuli se bila. Dhe do thot, ah i merjun, pse nuk e mora rrugën e pejgamberit, qem bashkë me ta. Ja vejleta lejteni lem e të khidh fulanin khalila. Ah i merjun, pse une nuk e mora filonin për shok. Ose pse une e mora në fakt filonin për shok. Leka dhe dhaljeni ani dhikri badi dhë gjaeni. To që filoni më largojnë nga rruga e Allahut pasi që më erdi uzimi, thot, wa kane shejtoni lë insani khadula. Thot shejtoni me të vërtet njerën e braktis momentin më thënë, momentin më të shirë. Thot Ibn Gjozi në tefsiri këti ajeti, thot që ky ajet ka zbrit për tri shka që shka e cekin ulemat. I pari, thot është ka zbrit për e Ubejm një Khalef, i cili prezenton të në mezhliset e pejgamberit të Allahut xhel, pa mos i besu ati. E kure kuptoj e Ukbet ibn Ebi Muajit, që po shkon Ubejm një Khalef e kishte shok, atere i tha aty se pse po shkon, e ki tratua manetin, zbriti kjo ajet. Mendimi i dytë është që Ukbe e thiri një ditë disa shok, ku në mesin të ishte pejgamberi Allahut, që shkojnë që të hanë. E pejgamberi Allahut nuk pranoj dhe i tha ati, thanë, une nuk ha të këti deri sa ti nuk dëshmon shahadetin, dhe se une jam i pejgamberi Allahut, tha dëshmoj Ukbe rreshëm, edhe i shkoj lajme të Ubejm ibn Khalef, i cili kanë qenë shok, dhe i tha, pse kështu ke vepru, tha kështu veprova se nuk pat mundësi që të vije Muhamedi të kum për marrë buk, për marrë buk. E tha do thot i kam thonë, mirë po normalisht nuk e kam thonë me imon, që ka qenë shoku, do thot, ose mendimi i dytë. Mendimi i tretë, është që Ukbe e ka pas shok Ubejm ibn Khalef, edhe thua që Ukbe e ka pranu islamin. Edhe atere i ka thonë Umeje, ka thonë prej tash ftyra ime, larkë ftyrës teme, zdu me të pa me sy. Prej sot e më tuqe, ta se ti ke dalë prej fez babalarve tanë, edhe kështu që Ukbe e braktis fene Muhammedit, e thua që ka zbrit, do thot, kjo ajet. E do thot, panvarsisht asaj, ne du të kuptojmë që ky mesazh, ajdo shta ka zbrit për dikën në atë periud, ka zbrit për një prej dhujtarve, mirë po,
kjo vlen deri ditën e kiametit. Do të ketë persona që nesër do të vajtojnë, sepse kanë marrë filonin për shok dhe i ka shëndru keqe. E personi i meqëm, njeri i meqëm, besimtari i meqëm, largohet prej njerëzve të këshin qoftë edhe me flimin, me sakrificën e shoqërisë që kanë për hir të kapurit, për fen e ti, për hir do të thotë të islamit e ti dhe uzimit e ti. Pejgamberi, ose në fakt Allah Zotë Gjellë, e cek një rast për një person që do të folën e banorët e gjenetit për shokun e vetë që e ka posë më dunjo. Kur të mlidhen banorët e gjenetit të Allah Zotë Gjellë, edhe folën njëri me qëtërin, a i do t'i thotë atyre. Ka dhe ka ilu minhum i një kenë e likarin, i thotë atyre atë në gjenet, i thotë unë e kam posë një shok në dunjo, po ka qenë shok i keqë. Thotë që kulu e në kelemin e musat dakin, thotë ti, a je prej atyre që besojnë, e idha mitëna vë kunna të rabën, vë idha me e inale me bëthun, vë inale me dinun, thotë që ne do të vdesim, pastaj eshat e tonë do të bëni plungë e hi, edhe pastaj ne do të rinjodhemi për me në dogari, e kjo i thotë, ka le hel entum mu taliun, ka thotë, apo vini të shifni, ku e kamun e shokin të më tashë, edhe ta shkojnë bashkë. Thotë, fetala a ferahu fi se wal gjahim, kure marin e shofin që është në gjenemin, thell do thot në gjenem, thot ka le talloj in kitte leturdin, thot pasha Allahun për pak ke qenë duke mbo edhe mu sikur se ty, me marrë me mqull do thot në gjenem. Wa laula ni'me tu rabbi le kuntu min el muhdarin, po mos ka qenë një meti dhuntia Allah do gjelë, unë e sot kisha me qenë bashkë me ti në gjenem. E do thot ky person e ka po shok, mirë po kure ka po që shoku i vetë, pethir për shërë, jo për khajr, e ka sakrifiku, e ka lënon, mos u mashtro me fjallët e shokun tanë, mos u mashtro me ato të përbashkë që i ke qëshëve dunjos që nuk bëjnë dobi, sepse a i ka mundësime të bëtë dam, e jo dobi, kur e shef që nuk bën kur një qëfar dobi, për kundra zë ashtë i damshëm, mirë po me ty përpu, thot, disa qëshje, e ti tash me ndejt për ta përshak fjallorit mirë, ti përshak disa interesave tua, ose interesave të përgjishëm që i keni, në përgjithsi, do thot, do të dështosh, a i do të ndikojt e ti melin Allah, a i mundohet, a i gëzohet, jo e keni pa, ka persona kur je bashkë me ta nuk njofin, kur ndryshon, kur fillon ullëzimi, atëre kur shofin që kënë ndryshu, qëfar të bëjnë, ata sakrifikojnë që të kthejnë prapë në rrugën e keqe. Ke pa që ka rast, deri që nuk të ka njofë, tash, kur e ka pa që ke fillu me ullëzim, tash fillon për me thirë, apo vjen me një me lujtë futbal, apo vjen me një me një pepini kafe, apo vjen kështu, deri që së më ka njofë, pse tash? Për shak se aj nuk do, aj do që ti të kthejsh aty ku ke qenë ma erat. Ka rast, kur do thot, kur i folti, thot për ne shka jemi, na nuk jemi musliman, a nuk përna logaritin e musliman, ne shpesh në ndodha, po, kur folmi për diçka, thot për në jam musliman, për nuk jam qafir, thot ta jam qafir. Të janë sprov, fitne, sprov, pse se ashtë rezik, ashtë rezik të fut dyshime dhe të fut vesvese thjesht, qëllimi ti ashtë një, qëllimi ti ashtë do thot që të mare afër veti, edhe mos shofen rrugën e uzimit. Kjo ashtë do thot qëllimi ti. E normalisht që ajë cili rrimë e shok të këshin, do të privohet nga ndeja me njëzit të mirë. Ajë cili rrimë e shok të këshin, ajë do të privohet nga mori e dizë dhe nga ledzimi i Kuranit. Ajë cili rrimë e shok të mi, do të privohet nga shtimi i monit. Ajë cili rrimë e shok të këshin, normalisht që do t'i prishet autoriteti. Ajë cili rrimë e shok të këshin, do të vënohet për namazin, do të shkoje pas alkoholit, pas drogës, pas bigjozit, do të shkoje pas imunitetit. Ajë cili rrimë e shok të këshin, do të humben mësime, do të humben provime, do të humben rrëzk, do të ndikojmë në mos respektimin e prinderve, do të ndikoj që ta humbe kohën për kotë, do të ndikoj që të devijojën moralin e ti, sjellin e ti, gjitha këto përshkamin shkaku i shoku të keqë. Kjo është pika e thesh, këtë mishtë. Pika e katërt është turpi për njëzve. Ka disa të uzumë, të cilët ndikojnë për disa situatave dhe ju bi imoni tëre, edhe kthehen pas uzimit tëre. Pastaj që farë me ta? Pastaj është problem se kur e këshilon që të kthehet, arsyja e ti që farë thotë, po në vijet tash turp une që të kthehem prapë sepse njerëzit e din që une tash kam rënë në të gjunaj. Monë nuk mundi që t'i thirja atat që t'largon për atyre gjunave. Thot njëri prej ulemove e cekë rasin një ras personal që e ka pas me një person me gjallë tri, thot ka qenë i hajrit i mirë, i devotshëm i pari që ka shku në gjami. Thot kur i pyqa fësin të ti, më thëshin i pari është i cili shkon para muezini shkon në gjami. Rënë gjamija që. Thot një ditë për tjeve, thot ndryshu që sheti. Nuk e pash, ta shkova të takuj. Kur shkova me taku,
unë të regoj që qështja ti ka ndryshu, është këthi prap. Do thot pas uzimit ka fillu që të zbet uzimi ti. E këshilova dhe i thash këtheu, përgjigja ti cila ishte, tha ponvije turp tash prej shokve të mi, të mirë dhe prej familjes sime, ponvije tash turp se sidna se këthejna une. Si ka mundësi që une tash t'i thirja ta të mirë dhe t'i ndalën nga e keqa kur une vete kam bëtë? Si ka mundësi? Une për pare kam thirë të mirë, i kam ndalën nga e keqa. Pas taj kam ro vetë. Kur kam ro vetë tash si t'i thirja ta, si t'i mësoj ata që kjo nuk banë. Tash ponvije turp. E njerëzit tash kanë fillu me folë që filoni nuk e stabil. Filoni është labil. Filoni lëkundet. Kjo është eron. E i thot, e thonte, kjo alimi thonte, do thot, i thash, që t'ja pe privon vetën tënde prej rrugës uzimit, t'ja po mendon që njerëzit nuk do t'folin për ty, njerëzit kanë për me folë gjdo erë. A bon e mirë, a bon e kesh, kanë për me folë. Ata të mirë, tash kanë për me thonë për ty që ti tash nuk je stabil. Po edhe shokët e tu, nëse ti kthesh prapë në uzim, kanë për me thonë që ti nuk je stabil. Ti je labil. Nuk po rri. Në të dionë, ti tash je keq. Ti mos mendo që njerëzit nuk do të folin për ty. Ata kanë për me folë për ty. Normalisht që ata kanë folë për Allahun. Kanë folë për Allahun, si shto për Ameri Allahun, që Allahus u gjelë ka thonë, të ti birja demit për mshanë. Dhe nuk i takon ati që mu të mshaje. Ata e kanë shahë Allahun. Kanë folë për Allahun, e s'po folin për mu për ty. Mirë po është puna që personi i tilë. Zakonisht, du të kuptoj një qëshje. Se thot sheku, thot, nëse folin shokët e tu të mirë, që ti nuk je stabil, je labil, kjo është ndëshkimi i parë që të vijen në dunjo, para ti që do të vijen në ahiret. Shkaku i dështimit tanë, kthimit brapa pas uzimit tanë. Kurse nëse shokët e tu të këshin, thonë që ti nuk je stabil, pasi që i ke braktis ata dhe e këthy në uzim, kjo për ty është fit në është bela, sepse ka mundësi që kjo të bije shkak, që ti të kthehesh ma vonë prap të shokët e tu. E normalisht nuk mund që kjo të llogaritë turp, sepse turp, ose prej ati që e meritojmë që të turprojmë, është Allahu Xhel. E normalisht që turpi është pjesë e imanit, edhe turpi çon për të mirë, edhe turpi sjell mirësi, e nuk mundet që me thonë që turpi prej njerëzve ti ta praktikosh uzimin. Kjo nuk është turp, kjo është vezvesja dhe mashtrimi i shejtanit. Prandaj më mirë është, edhe nëse ke rroshit, nëse ke gabu, më e mirë është mu kthy prap në uzim, se sa me ndejt edhe mos mu kthy. Edhe nëse njerëzit flasin, edhe nëse njerëzit të akuzojnë, qortojnë, prapse prap mos u mërzit. Mos u mërzit. Sepse ata në të folin, ti shikoj vetën tonë, shikoj jetën tonë, shikoj raportin tanë me Allahun Azza wa Jall. Njerëzit nuk do të ndalin duke fol, ti përmirësoj raportet me Allahun, ke për me po që Allahun Azza wa Jall do ta ngritë emrin tonë edhe çështën tonë. Pika e pesë e fundit është do thotë ngutia për sa i përket pritjes së rezultateve fitores. Unë e ceka që kjo rrugë nuk është e lehtë. Ne si besimtar nuk e kemi të lehtë rrugën drejt Allahut Azza wa Jall. Dhe po ashtu ata që thirrin në fenë Allahut nuk e kanë lehtë. Kjo është rrugë eron. Normalisht që ka shumë sfida dhe ka shumë bariera dhe shumë pengesa gjatë atij rrugtimi. E do thotë që në këtë aspekt duhet ta kuptojë besimtari që me lenë Allahut rezultati do të vije. Ndoshta vonon, mirë po fitoria do të vije. Qoftë në rrashin individual, ti si musliman, fitoria jote do të vije ose qoftë në rrashin shoqëror, në rrashin do të thotë në aspektin e umetit që fitoria do të vije me lenë Allahut. Normalisht që ka betejë mes të vërtetës edhe pa vërtetës, e vërteta do të ngadhnie me lejnë Allahut. Prandaj Allahu Xhel thot em hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma hum mata nasrullah ela inna nasrallahi qarib. Thot Allahu Xhel thot vërtet thot ju mendoni që të hyni në xhenet pa mos u provu, thot u provuan thot ata që kanë qenë para juve. Edhe prova tyre ka qenë njerimi, ka qenë smundja, ka qenë do thot tortura, atë shumë janë trondi deri sa pejgamberët e Allahut kanë thonë, kur do të vijë ndihmë Allahut? Thot ndihmë Allahut është afër. E do thot që besimtari kur nuk duhet që ta humbë shpresën e tij, asnjëherë kur. Do të ketë sprova, do të ketë vështirësi me veten, me familjen, me rrethin, me shoqërin, do të ketë sfida ndryshme, do të vijë fitoria Allahut. Nëse ngushtohet çështja mos harro se do të vijë lesimi me lejnë Allahut. Nëse ngushton gjitha rrugët dhe rrezikohesh ti do thot torturosh, vuan, mundosh,
Mos harro se do të vijë dita me linë Allahut. Do të çelin ato rrugë gjitha. Kemë po me linë Allahut. Kjo është garancë për jonë së Allahut. Prandaj thot Allahu xhel, thot fasbir kema sabara ulul azmi, thot o Muhammed, thot ban durim, thot edhe kam ngul durimin tënd, sikurse kam ngulën duruan ata pejgamber që ishin vendosur, do thot parti thot mos u ngut, mos kërko shpejtimin e dënimit të për ata. Do thot që thjesht kuptoj një çështje. Thjesht do thot që fitoria do të vijë me linë Allahut. Mirë po kur, Allahu e di, mund që të vënoj, mirë po do të vije. Mas një muaj, mas dy muaj, mas pes muaj, mas një viti, mas dy viteve, mas pes viteve, do të vije. Do të nga një e vërteta. Keme po me një Allahut. Pse vënon, ka shumë shkaqe. Mund me qenë një jeti, mundet me qenë ambienti, rrethi, nuk jam përshtatshëm, islami është i dopt, imani është dopsuan, gjunat, mëkate, ndikojnë shumë faktor. Mirë po të kur mos ju shpresat. Nëse nuk vjen ndihma në aspektin në të rrashin shoqëror për gjithë, derisa ti je gjallë, shpreso se do të vijë ndihma për ty milin Allah në të rrashin individual. Ti, si musliman, normalisht që ti shpreson ndihmën Allah, shpreson që do të vijë fitoria për çështjet e tua, që të lehtësohet çështja jote, të adhurosh Allah nëse u çel. E nëse jo për fundi fundit edhe nëse vdes xheneti Allahut pret inshallah me linallut. Kjo është fitoria më e madhe për besimtarin. Çdo njeri e shpreson. Prandaj sahabët shkuan tek pejgamberi Allahut dhe i tha Khababi, i tha ja Rasulullah, e munduan e torturuan, i tha ja Rasulullah, kur do të vi ndihmë Allahut? Lutë Allahun. Lutë Allahun që Allahut na çojë ndihmë. Pejgamberi Allahut si ishte do thot në atë vend u skuq, u nervozu. Edhe i tha para jush ka pas burra që i kanë marrë, i kanë ngropu. Edhe kanë marrë sharrën, i kanë prit dy gjysma, i kanë nda, po se kanë lënë fen. Ka pas për atyre që ja kanë hek, ja kanë rrep lëkurën, ja kanë rrep, ja kanë lënë, do thot vesh ashtin, ja kanë rrep me lëkur, me që ka pas në ta. Kretë e kanë rrep, pos, nuk e kanë lënë fen e Allahut. Ka qëndru ashtu stoik, stabil fen e Allahut. E thot për amirë Allahut, thot Allahut, thot pasha Allahut, do të plotsoj Allahut këtë fe. Deri sa kalimtari, rukëtari të tece, prej sa nas dhe në Hadremut, dhe nuk ja ka frikën askujt përveç Allahut dhe po ashtu do thot do të ket frikë nga ujku, shkaku i deleve të tij, thot ju po ngut nuk. Ju po ngut nuk. A arma von ndima, arma von ndima. A u liruan sa vende, u liruan. A u përhap islami, u përhap islami. A fituan sahabët, fituan sahabët. Duroj kush duroj, dështoj kush dështoj. Ai cili ka qenë durimtar ka fitu. Ai cili nuk ka qenë durimtar ka dështu. E prandaj sabër, durim. Rezultati do të vijë me linë Allahut. Vetëm se sabër, sepse çdo gjë do të qartësohet me kohë dhe do të lehtësohet me linë Allahut. Prandaj ato sfida, ato vuajt, ato tortura që i përjetojmë, ato me linë Allahut do të kalojnë e jo na mbetet durimi, sabri. E jo na mbetet që ne qëndrojmë, përqendrohemi fen Allahut. Prandaj dije, devotshmëri dhe dije që kjo rrugë nuk është e lehtë, kjo rrugë është e rëndë. Dhe deri sa të vijë çështja deri tek aty që ti mja dërzu amanetin Allahut si musliman, dije që çështja nuk do të jetë e lehtë. Kërkon luftë, kërkon përpjekje, kërkon mundim, mirë po ja vlen gjitha, sepse xheneti i Allahut me të vërtetë është i shtret, siç e ka thënë pejgamberi Allahu xhel, do thotë që malli i Allahut është i shtret, me të vërtetë xheneti i Allahut është i shtret. Elus Allahun që Allahut na lësoj vuajtje të neve dhe këtë muslimanëve, elus Allahun azza xhel, që Allahut na lësoj ato sfida, ato probleme, dhe elus Allahun që të na përqendrohej në kohën e fitnë, në kohën e sprove, dhe lusë Allahun azza xhel që mos na bëjë pjesë të fitnëve dhe pjesë të atyre sprove që janë sprove të këqija për besimtarët dhe prekat imani i besimtarëve. E lusë Allahun azza xhel që Allahu të na mëshiron nga gjërat që na pasron, dhe lusë Allahun azza xhel që çdo musliman dhe muslimane Allahu azza xhel të mëshiron. Kul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin.